Jo të gjithë pronarët e anijeve kanë mundësi të riparojnë mjetet e tyre lundruese në kantieret e vendeve fqinj. Në shumicën ndërmuese të rasteve, peshkareqet e dursit apo pjesë të veçanta të tyre riparohen ku të munden, në oficina të vogla, pasi në Durrës prej vitesh mungon kantieri detar. Falë mundit dhe përkushtimit të gardës së vjetër të ustallarve, flota jone peshkimit mbahet akoma në këmbë. Ku e keni mësuar këtë zejtari? Kësh 14 vjeç, 15 vjeç, kom fillu me këtë zanat. Ka që është e imja. 15 vjeç, kom qenë në Sharak Durrës. Sa e vështirë është ta transportosh në këto vëqin në vogël këtë motor? Me vinç, vetëm me vinç. Asi gjatë jetë. Vetëm vinçi bë punë të. Vinçi për pakën të bi 15 tonë. Pas një riparimi të tillë, anija në det me këtë motor, ka garanci në lundrim? Ka garanci. Sa vështirë është të riparosh një motor të tillë? Shumë vështirë. Dikur peshkimi ishte një ndër sektorët më aktiv të ekonomisë lokale të Durrësit. Ky sektor gjeneronte vende pune, jo vetëm në gjuetinë e detit, por edhe në magazinim, konservim e mbi të gjitha në riparimin apo ndërtimin e anijeve, në të cilin punsoheshin qindra vet, mes të cilëve mekanik, saldator, elektricist, kallafator e të tjerë. Sot, në kushtet kur mungon kjo lloj infrastrukture, zejtaria riparimit vjen të mbijetojë falë sakrificës dhe dëshirës për punë të disa oficinave të vogla.